Pra prej momentet të daljes e shpirtit, këto fillon dalimi mes besimtarit dhe jo besimtarit, mes të devoqmit dhe munafikot, pra dole dhe të ndërshëm. Dhe joni që në rëfen për nga meri sallallahu alaihi sallam, para ta të lumëturit, që në qastet e vdekjes, thot Allahu azza wa jalla në Kurani Kerim, alladhina tawaffahumul malaikatu tayyibin salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Ta sikur të përjetosh dhe të shifsh se si malaqët i përshëndetin njerëz të mirë në çastet e vdekjes duke i thonë salamun alaykum, paqja Allahut qoftë mbi ju, udkhulul janna bima kuntum ta'malun. Ja pra erdh çasti, momenti që të hinin në xhennetin e Allahut si rezultat i veprave të juaja. Po ashtu Allahu thot në Kur'anin e Kerim, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Dhe ata që e publikuan besimin dhe u drejtuan në rrugën e vërtet, thot Allahu azza wa jall, të të nëzëllu alejhimul me laike, ato i shëshërën me lekët. Ata njerës janë të shëshëruar prej me lekë, të përgëzuar në qastet e frikës dhe qastet e brengosjes, duke i thonë alla të khafu wala të hzenu o abëshiru bil gjennetin leti kuntum të adun. I përgëzojnë me gjennetin të brementuar, nahnu eulijaukum fil hajatit dunja wa fil akhira. Këta potencojnë dhe thojnë, ne jemi miqë të juaj që ju kemi shëcru në dunja dhe nuk ju lëmë të vetëmuar në akhiret.